Nëruat të rëshkua, selamu alikum. Po takojmi edhe këtët hëmë për të shosruar me emisione drejt për drejt për voja që frimzojnë. Sonte, inshallah, do të flasim për një tjetër përvoj. Do të diskutojmë për përvojat lidhur me meditimet dimrore. Edhe këtë temë, inshallah, do të diskutojmë me Hoxh Enis Ramën. Hoxh, selamu alikum dhe mirë se erdhët. Aleikum selam dhe mirë se gjej. Hoxh, para se të fillojmë me temën e emisionit sonte, do doja të flasim pak për një aktualitet. Janë bërë 20 vite nga sulmi ndaj familjes Jashari dhe këto ditë pas 10 vjetorit të pavarësisë, po kujtohet shumë kontributi kësaj familje për lirin e këti vendit dhe sakrificën për lirin e këti vendit. Qëfar komenti do të jepnit ju lidhur me këtë ngjarje? Po, është e vërtetë që do të të gjithmonë në fillim të muajit mars në këto ditë, kujtohet ajo rënje heroike e familjes Jashari dhe antarëve ta asaj familje dhe gjithashtu ajo që quhet si epopeja e UÇK-s, si një nga, do të thonë, kthesat e mëdha në historinë e kombit dhe vendit tonë. Është mirë që, do të thonë, kjo histori përmendet dhe kjo sakrificë mësohet dhe mendoj që duhet të jetë një frymëzim i rëndësishëm për gjithë vendeve se kështu ndërtohet vendi, duke dhënë ju duke marrë prej tij. Mendoj që mësimi më i madh që mund ta marrim nga kjo është kjo, domethënë. Nuk kishte pas mundësi, domethënë, sipas kalkulimeve njerëzore, të ndodhë ajo që ka ndodhur, po të mos ishte ajo sakrificë. Dikush duhet sakrifikohet që të tjerë ta gëzojnë. Andaj ne duhet që ta kuptojmë këtë realitet dhe këtë kulturë ta mbjellim në zemrat tona dhe mbi bazën kësaj kulture të edukojmë gjeneratat që vijnë pas neve. Kjo Kosovë nuk është vetëm e tyne, andë vetëm ata nuk e patën në bërqë me sakrifiku për te, por ja që u sakrifikuan, si. Që të tjerë të vazhdojmë atutje. Sot, elhamdullat, nuk kërkohet të sakrifikuemi duke derë gjak. Lufta ka përfundu lësallon që më sëthet më kur, mirë po ka forma tjerë që duhet sakrifikuar, dhe jo vetëm individi, po tërë familje dhe shoqëria në përgjithësi. Nëse një periudë caktuar kohore dikush është dasht që sakrifikohet derin këtë formë, që me antarët familjes të flijohet për këtë vend, duke luftu fytas deri doon në vdekje, mendoj që duhet tash të shikojmë në format e tjera të kësaj kacafytje. Domthon jo me njerëz, po me sfidat, me sprovat, me problemet të kacafytje, me mos dorëzohemi dhe të sakrifikojmë tëra që kemi për të ndërtuar këtë vend dhe për të garantuar një të armë më të mirë të shoqërisë tonë. Andresullallahu në manduar që Zoti na jap mbarën. Na jap me të vërtet besim të mjaftueshëm dhe të na jap vedije të mjaftueshme për të sakrifiku, për të pagu, për të dhënë, jo për të marrë. Po. Dhe besimtari, domethënë, gjitha këto let i ka të organizuara nëse i kupton si duhet. Gjitha këto organizohen në kuadër të asaj që quhet një jetë i mirë. Nëse ke një jetë e mirë për hir të Zotit, domthonë tëra që bën këtë dunjë, edhe nëse nuk e arrit, ndoshta me gëzu frytin e saj, tek Zoti që lavdora në kumb. Andaj mendoj që duhet me bazën e këtij koncepti dhe këtij kuptimi dhe këtij organizimi të vazhdojmë tutje për të punuar dhe për të angazhuar për vendin tonë dhe për shoqërinë tonë. Po, atëherë Hoxha, ne rikthehemi temës së sontme, për dallim prej javëve të kaluara, sonte do të flasim për një përvojë pak më relaksuese. A mund të marrë që është dash pak se ka qenë një tri emisione pak ndoshta me ngarkesa, ekstremizmi e kujt di çfarë, tash ndoshta relaksimi pak është i kërkuar. Sigurisht Hoxha. A mund të na tregoni Hoxh pse është i nevojshëm meditimi? Çfarë përfiton besimtari nga meditimi? Meditimi është një nga adhurimet e mëdha në Islam dhe që ka shpërblim të madh tek Zoti Xhelal Xhelalu. Allahu te baraka tani shumë ajete në Kur'an ka ftuar që të meditojmë. Mirë, po unë kisha preferuar që përvohet me meditimin, pa. Të kemi emision të posaçëm inshallah. Do të përvohet me meditimin. Pa. Duke se shamboj edhe pse sot po do të fokusohemi në pikë të tjera. Po me meditimet dimrore. Mirë, po meditimi është përdorimi i duhur i mendjes tonë, kësaj begatie të madhe që Allah na e dha. Është
rruga e vetë me për t'i kuptuar gjërat si duhet. Është mënyra e duhur për t'i analizuar gjërat si duhet dhe për të artë të këpërfundimet e duhura. Njeriu e përjeton bukurinë e natyrës këtë ndryshe kur mediton nga ajo që e sheh. Ne mahnitemi kur shohim për shembull natyrën si është zbardh ose si është gjelbëruar. Apo edhe kjo mahnitje vije vetëm si pasojë e përjetimit përmes shqisjes së syrit. Po, bukurisë. Po, dhe shiko sa njëri ndihet mirë sa disponohet vetëm me shikim. E parmenon kur këti shikimi pasta i inkuadrohet dhe i shtohet edhe aspekti i meditimit. Kur tash më ti thellosh më thell, te i kalen dimensionin e bukurisë të jashtme, shën një bukuri tash tjetër, një pamje më magjepse, një mrekulli tjetër nga ajo që ti po e sheh me sytë e ballit. Shikon tash me sytë e zemrës, një meditim që të bën me lundruën e detin e gjerë dhe thellë të asoj që Allah xhallahu ka krijuar. Patyshim se jap një kuptim tjetër jetës, disponimit, lumturisë, bëhet një burim i pashtershëm i energjisë, i vullnetit për të vazhduar më tutje. Madje meditimi gjithashtu është një nga mënyrat më efikase për të mbajtur veten në kontroll dhe për ta menaxhuar situatën dhe për ta përmirësuar veten tonë e kështu me radhë. Njëri që nuk mediton për veten e tij, nuk e njeh veten e tij. Ai që nuk e njeh veten e tij, e ka humbur veten e tij. Nga se njeriu duke e njohur veten e gjen veten e tij. Duke mos e njohur ne humbim veten tonë. E pastaj mund të na grabit, po them kushtimisht çfarë lloj faktori jashtëm. Po. Andaj sot njeriu fatkeqësisht si mungesë e jetës dinamike si fatkeqësisht si pasojë e dhënjes pas formaliteteve, pas knacive sipërfaqësore e kështu me radhë joshjeve ka harruar meditimin. Nuk mediton, nuk shikon. Prandaj edhe shpesh herë është i grabitur, i rrëmbyer njeriu. Nuk është vetja e tij, nuk është ai që don me jetu, jeton ndryshe nga ai që ai duhet me jetu. Mendon ndryshe nga ai që ai mendon se duhet me mendu, e kështu me radhë. Dhe mendoj që meditimi është një forcë që na dha Zoti xhallahu ala për t'u rikthyer vetes realitetit, për t'u kuptuar gjërat më ndryshe e kështu me radhë. Po, anzit hoc feja islame meditim. Shumë. Madje Allahu xhallahu ala e ka përdorur meditimin si mjet për ta njohur Zotin xhallahu xhelaluhu. Jo formën e tij, nga se nuk mund ta njohim atë formë, nuk e dim këtë punë, kjo është larg neve. Mirë po, domethënë për ta njohur fuqinë e Allahut, ekzistencën e tij, për ta njohur begatitë e Allahut te varet kështu me radhë. Pastaj kështu me radhë, Zoti xhallahu xhelaluhu na thën Kur'an që të meditojmë rreth Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nëse një këtë njëri e pamundshëm është që pastaj thua se është magjistar ose është për shembull gënjeshtar ose është mashtrues, gjithsesi meditimi konstruktiv, i duhur, i shëndosh, do të shpije në rezultatën e vetëm se ai është i dërguar i Allahut të madhruar. Dhe ka shumë të vërtetat më dha fetare, që Zotë Gjellewal naftan ti përqafurme ato të vërtetat, të besojmë tu, dhe këtë përmes rrugës e meditimit. Pa. Hoqë, sigurisht ka shumë fusha dhe sfera të meditimit të cilat ndoshta do duhet i trajtojmë në një emision caktuar, por do të ndalemi në një prej tyre. Do të flasim pra për meditimin dimror. A unë atë regoni, qëfar simbolike ka ndryshimi i stinve, i temperaturave, qëfar përfiton besimtarin nga gjithë kënë ndryshim që përjeton? Vetëm këtu më unalë ka mjaft, dhe më unë qëfar njëri mund të nëzirë. Fatkeqësisht, shumica për njerëzve, ndryshimin e temperaturave, e shoqërojnë me bezdisje. Domthonë dikujt nuk i pëlqen vapa dhe si ngjiten temperaturat bezdiset nga djersitja, nga lodhja dhe shqetësimi, madje edhe flet fjalë të pahishme. Ankohet në kohën. Ankohet apo e fyn kohën. Edhe kundërta dikush i pëlqen vera kur bëhet ftoft, tash e shon ftoftën. Nëse pejgamberi nda ka ndaluar me shojt kohën, e ndaluar me shojt kohën apo ka se Zoti është ai që ka përcaktuar këtë kohë kështu. Dhe pothuajse ti në mënyrë të tërthart fatkeqësisht po e shon Zotin xhallahu ala, po shpreh një pakënaqësi, një revolt në caktimin e Allahut te barekotala. Andaj njeriu duhet me koni kujdesum këtë tim. Dhe mos tjet thjesht ndryshimi i kohrave, stinëve, një mundësi për pushime, arktim, shfrytëzim caktuar në kënaqësi apo tjetë e kundërta. Në shfryrje e mlefit, urrecit e kështu më radhë. Mene që duhet këto tjenë shumë anash, ma di e dyta e mëspajtimi dhe urrecit dhe fyrës duhet të eliminohet tërsisht. Besë në është kam për të iksaj. Shukaj për shambull, ndryshimin e stinëve.
a lëvdën e fuqinë e Allahu xhelalu ala. Unë e kam përmendur disa herë bekim, domthon sa është i madh ndryshimi i natës dhe i ditës. Për shembull, ti në këtë studio këtu ku je. Një ndryshim pak më të vogël më e bë, duhet më bësh urrëm. Po me lëviz tavolinën. Po, sigurisht. Pastaj duhet nëse do me lëviz dollapin apo pastaj patjetër kam e vret ai që është nën ty apo ai që është mbi ty, kam rrit diçka madje mund të bezisë nga zhurma. Po. Ti je në ndryshim të vogël apo na. Shikoj Allahu xhallahu ora, tër kë ndryshim i madh kosmologjik. Apo i pavarëtur është apo. Subhana, vjen dita dhe shkon nata, as në mund nuk e ndin ti, as nuk ka kërsim, as nuk ka. Shikoj kjo ka rënë heshtje tek ne. Gjithë kjo domon komplet lind dill ti gjumi as ta prir gjumin. Përjetojmë se diçka shumë normale. Normale. Dhe kjo është fuqia e Allahu xhallahu ora. Që bën ndryshime të mëdha pa e vret njëri fara. Plus kësaj, domthonë ndryshimi i stinëve. Po. Shikoj, Allahu xhallahu ala e bën 30 gradë, e bën 35 gradë. Pastaj e bën tjetë minus 20. Po, që e patëm javën e kaluar. Dili është, pra më thonë që e po e bën plus 35 është dili. Po. Apo? E pastaj dimnit s'ka dili. Që ta bëhet minus 35. Jo, dili ka dimnit. Ta që kështë të porrezit bing, kështë, e po kush ka po që mëra, kështu rezit e kështu rezit e kështu mëra, Allah xhallahu ala. Andaj, ne i fillimisht nga kjo kuptojmë se çdo gjë është në dorën e Zotit xhallahu ala. Dhe është i gjithfuqishmi. I tërë pushteti është në dorën e Allahut te bareku teala. Dhe ndryshimi i stilit duhet fillimisht të ushqen në zemrën tona edhe dashurinë ndaj Zotit xhallahu ala. I së më aq kujdes i ndron stin dhe aq bukurisë sjell, saqë ne vetëm kënaqemi nëse nuk pritetojmë shqetësim as ngarkesa me këtë çështje. Të shtonë madhrim të Allah Gjellewala edhe në aspekt në asaj që të se ka merë, nëhon, fuqia Allah Gjellewala, pushteti ti, aja është sundu se absolut, nuk ka askur që ka mundësi me e ndryshu vendimin e ti. Nëse përshamu të Zotit ka vendus me 120. Njerëzit, Allahi, me ndes të gjitha pajisit e mëshme për ngrohje, apo nuk ka mundësi me ngroh, apo dëmëhon klimën, domthon për me të pa mund për shkakun. E pa mund. Dhe kushtot po kjo ngrohja globale. Kjo është tetë citat, tetë çka është kjo? Kjo është ajo që zonë po u amundson njerëzve do me shiju pak nga idhësia e pangopsisë dhe lakmisë që është shfaqur tek ata. Kjo është diçka tjetër apo? Mirë, por realisht gjitha këto që ndodhin i besimtari i kupton fillimet e njëri i besimit te Allahu xhala xhala. E dyta, pas besimit, madhërimit, dashunis, pushtetit e kështu më ratë, pas soj, edhe është një lej ngushlimi për zdoj kompeneve. Është një lej inkurajimi, ndryshimi sinve. Të mund, ne nga njerë gjinim e situata vëgjim ku dërzohemi. Pa. Ja, pa mund shmështë, kjo së ndërën kjo situatë, kjo së pronë nuk largohet, ja one këtë s'ka mund si me te kalu. I themi, drejtoj Allah Gjallin Lawana i cili, që ka që fa ndryshime mund të mdoj, ndryshojnë edhe provat edhe sfidat. Sipas kalkulimeve tuaj, tek Allah nuk ekziston më lehtë më vështirë. Te ai është çdo sa është lehtë. Allahu subhanahu wa taala ala Allah bi aziz. Kjo për Allah nuk është absolutisht e vështirë. Mirë, po me kthyn në rrafshin tonë njerëzore. A është më vështirë me ndryshuar nga plus 35 në minus 25? Edhe kjo jo në dhomë. Nuk po them në dhomë, apo në ambient sakt. Jo. Ja, hapësira gjëra don me mira kilometra. Sigurisht. Apo të bëhet kjo ndryshim. Nata është e shetërë, thush, kur e shenë nga një tërë, thush, kur ditë zbot. Aq është ersirë. Shumë vërtet. E pas pak qasë, dhije dita, thush, kur ersirës ka qenë. Kush ka këtë ndryshim? Allahu xhallahu ala. Ante edhe situatën të në, ma letë është me ndryshë situatën të asë njëri. Pa dhe tek Allahu këthau, ati i bindju, në atë e mbështeto. Me Allahu xhallahu ala ledhu, atë lute. Me lejnë Allah Gjallahu Ala, Allah të bënë zidhja. Pra ka njës provatë si kurse të ishin stinët? Njej që stinët. Apo ndryshime i ditës me natër? Ashtu, ja, si stinë. Bjen borë pak ftaft, bjen dili. Nëzhesh, inshallah. Sigurisht. Êshtë natë, ertë, pak frikë, bjen dita, inshallah. Kalan, bje, dili do të delë, inshallah, agimi do të delë. Pra ndaj edhe besimtari, kështu i përmes shenjeve kosmologike, argumenteve natyrore, që Zotë Gjellewala i ka shpërndon natyrë, realisht edhe kupton jetën dhe e jeton jetën. Ne nuk duhet me jetu jetën të shkëputur nga realitet që po jetojmë. Një në kuptim politik apo ekonomik, realitet jonë natyror, realitet jonë kosmologik, që ne jemi pjesë e ti, që ka gjithë gjithë ndryshon këtë kosmos, pëse nuk në gjendja jo të avën? Kjo është edhe në kuptim pozitiv, si inkurajmë, ndryshon,
varfria të kalohet, smuja të kalohet, sprua të kalohet, dhimbja, mërzia, piklimi, mos u shqetëso, mos u ngarko, kalon me lejnë Allah Gjellera. Mirë po është edhe një falloj kërstimi. Po, po cilë është këtë kërstimi? Njeri u cili, për shambull, ka mirëqinë ekonomiket mirë, ka pushtet, fillon të tregut arrogant, disi pavarun nga Zotë Gjellewala, po thuaj se s'ka kush e mërë, i thime. Pja mërë ditës natë, pja mërë tokës ditën me natë, apo dhe kundër ta, po ja mërë tokës dverën e po ja pjasil dimnit, pse nuk ta mërë t'u jemë? Bëj kujdesë, kifri i Zotë Gjellewala, ma së të tërga me një madhë, ma së tërga, ma së tërga kryeneq, ma së tërga i padrejt, mos u shfaq i lakmiqari, pangopur, mos bë keq, mos merë atë që nuk ta kanë, atë ta merë Allah Gjellë Vala. Mos mendo se je i pamposhtur me pushtetin tënd, me pasurin tënde, me njerës atu, të mposhtë Allah Gjellë Vala. Kur do qafsh? Nëse, si ka këtë mëgjime? Ane kjo është të mëdësin e njerë të para Allah Gjellë Vala. Frikën dhe ti, kujdesin. E kështë më radhë. Pra në shikoha, gjitha këtë ndryshime kosmologike, sa ndryshime shkaktuen edhe në vetët tona. Pra mund të lidhim meditimin lidhur me temperaturat, mund të lidhim edhe me meditimin lidhur me ndryshimin e gjendjes së njerëzve. Po, pa tjetër, që sasi, si kështë ndryshon kjo gjendje, edhe kjo ndryshon, pa tjetër. Aje që e ka bëhë këtë me ndryshu, vëllë dhe këtë e bëhë me ndryshu, pa tjetër. Sigurisht. Po, çfarë simbolike ka hozë ngjyra e bardhë? Bora, sigurisht, bora, që e kaluam javën e kaluar. Po, alhamdulillah që e patëm pak se këtu shku dimnin dhe pa përjetuar borën mirë si duhet. Bora është knejsir, begati e Zotit Gjellewala, alhamdulillah. Bora. Fillimisht më fillon nga bardhësia. Bora bie bardh. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka bëu dua që Allahu Gjellewala me pasur nga mëkatet, ka thonë Allahumma ksilim lil khataya, Allahumma naqqini min al khataya kama yunqqa thawb al abyad min al danas. O Zot, më pasron nga mëkatet, si kurse pasrohet roba e ndytë kur t'lahet. Dhe pastaj ka bërë dua që Allah Gjellewala me pasur bilmai, u thelgji, u elbered. O Zot, më pasra me uj, apo me borë dhe me akull. Kështë ka me këto që i ka përmenë që këtu e në simbolika dhe synime të pasrëtis. Prandaj, bora, fillimisht, bardhësia është simbolike e bardhësis. Që pejka vjen bora, a buron nga toka apo vjen nga qielli? Sigurisht nga qielli. Nga qielli. Domthon, çdo gjë që vjen nga qielli është e pastër. Ashtu do bësh, është e mirë. Nëse kur bie bora në tokë, çfarë ndodh? Shkrihet, bëhet lloç, ndytet. Domthon, sigurisht. Këtu në tokë është a në tokë ndytet gjërat apo? Jo në qiell apo. Do njëri çat prek për tokë, që është synonim i epshit, i kujtjes, këtu ku bën krimet, këtu ndytet gjërat apo. Këtu morën kuptim tjetër. Ndërsa çka vjen pjellot është hajra apo? Andaj tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "O sherru leysa ilejk." Domthon, Allah Muhammed sallallahu alajhi wasallam i tha Allahut, "O Zot, e keqja kur prej teje nuk vjen. Ja prej teje vetëm har kimna. Prej teje vjen bardh, ne bëjmë zë. Prej teje vjen mirë, ne bëjmë keq." Prandaj njeriu është ai që bën keq, njeriu është ai që bën zë. Po ti mbetet njeriu besnik mësimeve të qiellit. Me lejen Allah xhallahu ala do të mbetet bardh. Gase nuk ka katë të ndytet. Toka do të bëhet sikurse, qiellë. Prandaj para simbolika para është domosdoshmë simbolika pasartisë dhe ruajtjes së asaj që vjen nga qielli, nga sa është e pastërta. E nga qielli ka arbora, vjeshiu, po nga qielli ka Kur'ani, ka shpallja e Zotit Gjallë Gjallalu. Andaj është e pastër. Ajo është që pastron zemrat. Ajo është që pastron raportet e njerëzve me Zotin Gjallë Gjallalu. Wallahi raportet me Allahun mbeten të acaruara, mbeten të ngarkuara, edhe të prishura, të rënuara, përderisa ato nuk ndërtohen mbi bazën e shpallës së Allahut Gjallë Gjallalu. Edhe mes njerëzve mbeten raportet e mjegulluara, të ndoshta të njollosura, të ndyta me lloj interesi, dyftërsie, mashtrimi, tradhie, nëse ato nuk janë mbi bazën e pastërtisë së shpallës së Allahut xhallahu ala. Andaj kudo që prek shpallja, e shpall atë vend të pastër nga virusat, nga mikrobet, nga bakteret e këqija që shkaktojnë smundje të ndryshme, jo organike, smundje shoqërore, shpirtërore, të ndryshme që ngulfatin jetën e njerëzit. Prandaj le ta kuptojmë borën, edhe këtë bardhi të borës si një mundësi ideale që ta kujtojmë edhe bardhësinë, edhe pastërtinë
e shpallës së Allahut xhallahu ala. Edhe kështu duhet të jetë i bardhë dhe i pastër ai që përton nga shpalla e Allahut xhallahu ala. Nëse ne i themi vetes musliman, kemi besuar në Kur'an që ka nga qielli, kemi besuar në Allahun xhallahu ala që është në qiell, kemi besuar në Allahun te bare kota i cili domon zbret mirësi nga qielli. Atëherë padyshim se duhet që edhe në ne të mblidhet kjo pastërti. Apo, dhe timi të pasër në zemrën tonë, timi të pasër në gjuhën tonë, ma di unë e përmena në hutbe gjumas, begim kësa i radhe, thash, Allahu i din ata që në të pasër. Dhe përmena duke thënë se, kur përmeni pasërtin, zakonisht në shkën mendje neve të pasërtia me ujë, me detergjent, me sapon, me shampon, e me detergjent teshët, me ilojë, kështë më ratë. Po, ato e pasërtia higjenike, po, të lumët. Thash, kjo nuk është e vetëmja. Kjo është një aspekt. Po. Ku është pasërtia zemrës? Jo me deklaratat me pretendime. Me vepra, pra. Pasërtia zemrës nuk e pasuar nga urrejtja, nga zilia, nga lakmia, nga gjelozia, nga smira, nga shumë smunje të zemrë që e kanë gulfat, e kanë smu zemrë njërit. Në pasërtin e bojarist, në pasërtin e sinceritetin, në pasërtin e mirëkuptimit, tolerancës, e shumë tira që realisht janë synonim dhe janë treguas i një zemrë të pasën. Pasërtin gjuhë, nga fjallët e këqia, fjallët e ndyta, nga fjallët që ofendojnë, lëndojnë, nënqmojnë për buzin, në fjallët që ngushlojnë, këshillojnë, mësojnë, qetsojnë, kështë mëra, pajtojnë, dhe në pasërtit e gjepit tash. E përmana kjo. Jo pasërtia e kuletës nga pluhri, por pasërtia e fitimin me djesë. Edhe kjo është, andaj shiko bora ku të qënë, meditim me borën, shën largë meditim e ta, pasërtia, pasërtia është term i thellë dhe i gjatë që depërton deri tek gjepi jonë, deri tek zemra jonë, deri tek gjuha jonë, deri tek qenia jonë, deri tek mendimet tona, mendimet pasërta. Parajgjimi është mendimi i dytë, mendimi i keqë mendimi i dytë, ne kemi në përmendim të mirë, me pasru mendjen tonë, apo me mendimet pasër të mira. Pa ne gjitha këtu jep, këto simbolika, ne i mundësën meditimi rrëth, vetë pasërti së borës, bardhësi së borës, se është e bardhë dhe ka këtë kuptim. Pa dyshim, këto ishin meditime që duhet të nëziten nga bardhësia e borës, po a ka meditime që duhet të nëziten nga sasia e borës së bjen, nga, jo vetëm nga bardhësia, po edhe nga fluska që bjenë të... Edhe këtu ka meditime, gjithë ka mush me bu meditime me lene allatë nëse ti fokusohesh dhe me ndonë si kur të duhet. Për shama që përmenet e kësasia, po. E shumë së sasia ma dhe borës bjen. Po. Dhe mon, dhe, ajo, është bëhet pëngjes, do me metra bie bora, sush me kalu, atë shumë ka. Një dili bjen, pa, e të rëshkjet. Do ma një themi njetë, mësë mashta mas pasonit grumbëll, të grumbëll të pasonis, mas grumbëll të të mirave, mësë mashta masaj, ka se një dili caktuar vjen, i shkrin ato, shkojnë, veç t'i vdes, edhe gjitha ato për t'i shkrin, s'janë mo, tretën ato. Pandaj, sikur se tretët bora, shkan edhe kjo bota shkan edhe kjo tretë apo gjithçka është duke shkuar duke kaluar mos u habet mos u mashtrapa gjithashtu pjesa që marrëm nga sasia e borës fjollat apo që bin Allahu xhallahu ala wa ma taskutu min waraqa illa wa ya'lamuha asni gjethe në vjesh nuk bie e që Allah nuk e din gjithë Allahu i din gjithë Allahu i din çdo gjethe kur bie nga dega saj e din Allahu xhallahu ala që kjo gjethe ka marrë e ku ka marrë ku më shku pasoj Pamar parasysh sasis në gjithë botën së mund tjetë. Para këtë dirë, kjo është mahnice, marramence për neve. Nas, edhe bora, gjdo fjull e bora që bije. Njere, do këtë vit në kalumë, pa ta mojtë hytëve, për shumë tema në gjeshme, pa. Dhe bënd të borë jashtë. Thar gjemat, kjo borë që po bije jashtë. Gjdo një fjull që po bjen, edin Allah Gjellewala që po bjen. Edin ku po bjen. Edin ato që shkrijet para dhe aja që bije kur ka mu shkri. Kajtë Allah i dinatëm. Kja ushtë qenë zemë me madhërim të Allah Gjellewala. Tush, Allah, zotë i madhë, qëfar zotë i kjo? Mu kënaqë të besun të. Me qenë kënaqë se ke besun të. Mirë po edhe me qenë i kujdeshëm. Nësë Allah u din për fjullat e për gjithet e për muaj për ty. I din dhe pra tona. I din gjitha. I din mendime tona. I din njete tona, qëllime që a kene mrena, i din Allah tërë, gjithet. Ty mush mu, unë ty. Muna programon më të shtirë, me të livdu, me thonë, ama... Pa, dhe njëra ma shtrejme dhe vetë vetën tonë. Allah, thot, edin Allah, wa ma tuk fi sudur, edhe edin që ka fshehin gjokësat, edin Allah Gjellewala. Edin Allah të varë, ato përshpëritjet e brendshme të egos, edin Allah Gjellewala. Edhe mendimet edin Allah të varë, edhe gjithë që ka edin, edhe atë që e bënë vetëmi, kur asë kur nuk shë edin Allah Gjellewala.
Dhe sa e përmeson kjo cilësine e subhanallah, veprimit të njeriut, ndërgjegjes e ti, moralit e ti, sillës ti, e gjitha kështu me radhë. Prandaj shikon një borë, një flusk, ne na duket veç po bën borë, mi po është material, është shkollë vetë, jo shkollë, universitet, me profile, fakultete, drejtime të shumta që ti mundesh me nxjerr nga seriozisht. Kjo meditim nga kjo provoj e mrekullueshme e kësaj begatie të madhe të Allahut xhënë. Patyshëm pra nuk është vetëm një knasësi e syrit që shikon tek sa bie këtë bukuri. Absolutisht, jo, nuk është. Është thjesht një shkollë. Mundesh shkollë të madhe me krypi borës. Në disa mësime i përmanën, ka shumë tjera pa. Që mund të përmanën. E njëta vlenë për praverën kur vjen praverën, gjithë stini ka të bukurit e veta dhe i ka të mundësit e veta që ja për të meditu dhe për të marë mësime të duhra. Hoz, përves këtyre meditimeve, një besimtar që ka ushqim për të ngrënë, që ka shtëpinë nxehtë, këto meditime duhet nxisin të kaj edhe bamirësinë dhe solidarizimin me njerëzit që nuk kanë të solidarizohet me ata të cilët nuk i kanë po të njëjtat kushte. Gjithsesi, Allah është problem, gjithsesi. Më mënu që te shikoj sa parë për shkakun se kishe pasur këngroje. Ah, s'e ne parë më e po. Ti vetëm parë më nuk mundesh. Parë dikush e jeton. Andaj çfarë ke bërë ti e unë e ai që edhe ai tjetri mos të ketë këto probleme. Çfarë kemi bërë ne? Ne mendoj që duhet më qenë më të kujdesshëm, më të ndërgjeshëm, më tepër dhimbshmëri, më tepër kujdes, më tepër solidaritet. Apo që ndoshta edhe pak më lë vetën kaq. Na, atë kam fillim të hyrës për familjen e Jasharëve, në krye me komandon Lëngjora Demi Jashari. 52 anëtar të familjes. 52 apo 54 të familjes. Po, do të gjithë ta kanë, po. A dhe sa kjo, sa çmim më kjo? Vallahi që shikoj, 52 anëtar. Me me 30 pa gjumë, për një punë të madhe, është bëjegi sakrifisa, veç pa gjumë me me. Së këna flajt, na veç për Kosovë. A një sa është kjo punë? Jo me vdekë, o lopë, keqa kam pasi ka lopë. Mësim për neve, që ka si bëhet mirë, e kështu bëhet mirë. Se o lopë me bo mirë, tu mësë e lënë vetën heq keqë, keqë me konë ti që rrëtë, e me bo mirë, kjo mirë është me pas muzikë, pa zbohet, nuk bëhet. Në nuk ka mundësi. Nuk është e mundshme. Me pa mujtë, për shembull, komandanti Demi Jashari, me pa pas mundësi, për shembull, me rezistu, me luftu, po pa u grith asnjë nga antarët e familjes. A kështë e me bo? Po kështë e me bo, saj, si ka pas te për antarët e familjes, me thonë që s'po më duhe një mojë, të argazaj. Po s'ka pas mundësi. Kështu sakrifikohet, kështu vdiset, kështu jetohet për kauza, për misione, për vend vetë njërë. A të menaj që, ne s'kemi nëjë tash me menu qësh me dek. Jo, qysh me dek për këtë vend, dikush e ka kallëzuar. Na mendoj që ta sfida jonë me tregu qysh jetohet për këtë vend atë. Apo, do dikush tregon qysh vdiset, e dikush jeton se si jetohet për këtë vend. Dhe na duhet me tregu tash se si jetohet për këtë vend. Por fatkeqësisht sot tek ne po treguohet si jetohet për këtë vend. Po si po treguohet si jetohet. Po. Po jo për këtë vend, po si jetohet për këtë vend. Që sa mirë jetohet për këtë vend. Sa so, mund ky vend me ta ndrejtën, po. Ky vend, mirë po, jo mi ndrejti sa njerëzve, po gjithë njerëzve, gjithë antarëve, banorëve, të këti veni, të këti në qilë, me u ndrejtë veni kjo. E kështot, nuk ka mundësi me u bo pa sakrifis, pa hi e keq pak, pa u mundu pak, pa u angazhu pak, e kështë më ratë. A dhe mene që edhe në atë sarë, kur ashtë, nuk duhet me nujtë veç për veta, po. Mirë po, edhe këtu nuk duhet me nujtë veç për njerën, po. Ka kafsh. Maca, qenë, që jenë të ftaftë atje. Jo që te ka fundit është në gjuna nëse një nuk jepë. I po është njerëzora. është moral i besimit, është ndërgjegje, është ndosh. Apo, kur t'i edhe për ta me në lëtë. Ta do t'jene të mështë shumë me gjithë. Zëgjve, bora ka më lujë gjësen, s'ka gjithë dhe s'ka gjithë, pe i ka. Dhe trosha buki, që ti në bërlog kështë me gjithë, me Turina. Shumë vërtet. Jepi atje apo ka kush janë apo dikush ngopet me to, edhe jeton me to. Edhe jeton me to. Dersa pejgamberi më tha, se në çdo gjallësi ka mundësi të përfitohet shpërlimi i sadakas. Nuk thavë vetë njëri apo. Do të çanit ujë miqit te Allahu ki se vapo. Kjo sadak. Macës miqit, vramçave, shpendë, plumave. Kujdo qoftë e parë njëri. Që është krisa ma e privilegjuar dhe nderuar dhe respektuar të kalon gjallor, e ti me dhe nërëshim, mi mund të ngrohje e kështë më radhë. Dhe mëna që dimri, më të vërtet,
na që të shesh shumë si më të lajë, edhe mësimin e dërgjegjes njerëzore dhe gatishmërisë për të lënë keq pak veten. Pak, jo shumë, shumë pak, që të ketë mundësi edhe dikur tjetër, apo të ketë shumë. Vëllai, mund mendoj që pak për neve është shumë për dikën. Veç pak për neve është shumë për dikën. E pa ai që nuk ka fare si duket, as atë pak nuk po kena mundësi me ndo për te. Pa. Nëse mund që të na përmeson gjendjen tonë. Madje është atë shumë hoxha ajo pak për neve, është atë shumë sa që burojnë ato lutjet e sinqerta, pastaj Allahu të shlirovë atëherë kur je mës ngushti. Këto janë pastaj të pa kalkulueshme, vëgjimave. Nëse unë i ndihmoj dikujt për shembull me dru. Ajo e ka një sasi, 1 metër dru, 2, 3, ajo ka një sasi. Ajo kërët Allah të shliroft, kjo s'ka kufi, shliroft për qkafit, kjo është e përgjithme, Allah të shliroft, edhe deri kur, ju një herë, kjo është edhe përgjithme, gjithë sërë e ngushtë Allah të shliroft, edhe një dhe vërtëzi që ti Allah të shliroft, kjo shumë me amada se aja, është do në kjo është e pa kalkulushme, krasim me ato që unë e kom jam për të kalkulushme. Pa dushim. Pa daj, është diçka mundësie madhe. Pa daj, unë i thamë njerëzve vazhdimirë që, vëllahi, gjitha krijes të Allah, që Allah e ka kriju, Allah ka më kujdes për te. Vërshirësia që i përkallan, sprova, është sprova për te. Edhe për te, po ma shumë për neve është sprova. Dhe ati Allah i bën qare dhe qysh. E dine që i bën qare. Nështë ma vonë, dikur, i bën zhjithë dhe ka një sprova, kanë kallu për sprova, por ka donë së remet. Ku beti mini? Pra sprova është e kaluar, por kemi mbetur nëse, kemi ndihmuar, apo kemi refuzuar ndihmuar. Vëllahi, kjo është, dohon, apo e merë ti nderin e kësojnë bikqyrje, apo po privosh. Kjo është krejta. Veç kjo është. Kjo lidhe nuk ka me ata. Ja, ata aje ka zotë në vetë. Vëllahi, më përsemba, a ke kriju te une? Jo. As këtë fëtë që kalen, as këtë lukë që përpër, as këtë urshim, që këmë kriju në lomë. A nuk do të më shku me e sanu, sër me e servizunat, ja, unë lidhës ka me këtë punë. E ka kryu Allah Gjallahu Ala, dhe para se me e kryu gjitha këtu, ja ka caktu Allah Gjallahu Ala. Dhe ja ka da, kjo është ti që të kime hongra. Dhe se nërë Allah kja që asken, e shpa mbetet në nërgjitë në tonë, e na që po bojmë, nësa po fitojmë, ku mbetet lirësia shpirtnore, ku mbetet vlazëria, ku mbetet solidariteti, ku mbetet njerëzia, humaniteti, e kështu më ratë. A ne këtë e mundësit mlaj për me u dëshmu në këto mejdane se kam bet, dhe unë elhamdullah shoh vazhdimisht tek njerëzit se kam bet gjallëri e humanitetit edhe gjallëri e solidaritetit, mirë po duhet më tepër. Nuk do të më qenë kurrë të kënaqur me këtë, duhet më tepër. Patjetër. Atëherë hoqë këto të shkëputemi për pak çaste, ishte me të vërtetë një përvojë shumë relaksuese. Alhamdulillah. Inshallah ka edhe rezultate relaksuese. Unë tek njerëz që të vëdësojnë në këtë temë më tepër. Shpresojmë. Atëherë të ndërrua të rishkues, do të shkëputemi për pak çaste, do të rikthehemi pastaj me telefonatat dhe pyetjet tuaja. Qëndroni me ne. Atëherë të ndërrua të rishikues, rikthehemi pjesën e dytë të emisionit Përvoja që frymëzojnë. Në këtë pjesë do të mirëpresim telefonatat dhe pyetjet tuaja. Derisa të arritë telefonata e parë, do të trajtojmë disa nga pyetjet që kanë arritur për mes mesajëve. Thotë një shikues se vajza ime është me probleme me të folë, ka pengesa me të folurit. Thotë kësha pas një dëshirë të më këshiloni diska. Fillimisht Allah në gjellë vërë e lësë që Zotit të bare ka të problem. Dhe me begatu, edhe atë me të folër, po edhe vesh në juaj me knaqë duke ndëgju, fëmini duke folë. Në anën tjetër ju këshilloj që t'i nërmen një masët e duhora për me t'i kalu këtë problem, duke e dërgu vajzën të duma atje ku duhet, qofte logopedi që është përshërim, ose në problem të tërë nëse ka diqka tjetër, qka do qoftë, por edhe me bu dua shumë. Lutë në langë e legjera luftë. Do mund t'i e nën, t'i me sinqerë se t'i nuk mund t'jetë kur në miftyrën e tuk. Lutë e Zotë Gjellë Vola. Dhe bëni të knaqë me caktimin e Allah dhe lutëni që Allah me endru këtë gjendje, besoj që Zotë të barë këtara i bënë zhidhi, insha Allah. Ta, shpresojmë. Atëherë kemi telefonatën e parë për emision në sonto, me mirë presim. Alo, minë Rama. Alo, minë Rama, selam alikëm. Alikum, selam. Në pyti dhe asë mua bëhuzet. Po, vetë më ordroni. Jem një motër muslimanë që më ka vdek burë në gafi që tre mund. Po. Dhe që shkumë një në... Më ka dalë që ka kërmuje e betë, që nuk duhet me dalë që i shpiste. Asë të nana, do me thonë, në shku, asë kërkën. E qartë, po. E dhe të do sa me ditë, do ma sharu qëta regullash, duhet me majtë në.
Pasë e kam burën e vetë. Në regull. Hajde, natën e mirë. Falënderit për telefonatën tuaj. Natën e mirë. Lusë Allah me më shëruat vdekurin juaj, dhe ju e më valesu këtë dhimbje dhe këtë spro që ju ka kaplu, dhe mu azavensu me të mirën dunja dhe në heret. Amen. Sa i përket regullave, gruaja, dhe më thonë, fillimisht, po është e vërtet, se mban një farloj, jo zije, po një farloj mërzije simbolike për burën e saj, 4 muaj e 10 dita. Por kjo du të kuptuar drejt. Fillimisht, aja nuk ka drejt të martohet, në këtë periud, dhe sot i kalon koha e pritjes, pas taj e dhe më thonë, jo të zbukurohet dhe dhe më po tjetë, të ketë shenja qarta, dhe mund se i ka vdikë burri i saj, në të kuptim të një loj, si me thonë, mërzi, se s'po më që fjallë mërzi fare, po dishysh me i thonë, po jo ashtu në të kuptim dvajtimit, larga saj, apëton. Por tjetë e kujdeshme, dhe mund në pamin, në dukin e saj, jo tjetë, asë një nuk me konë tërhecë e jorëse, po në këtë situatë, dhe mund tjetë edhe ende me kujdeshme. Gjithashtu se për këtë daljeve, jo nuk është din këtë masin nuk bëmë shku të nona asë kund, mirë po është e preferuar që mës me i shpeshtu daljet e panevajshme. Unë ke nevoj këti e mërzit shumë, të rëpëton rrëdhe në shpe, shkot mërzia. Mirë po ka në me shku të nona ka pak, shkan të nona, së prish puna. Pan. Ose ka nevoj për me daljet e ndyqa me bledi qka. Ka nevoj për tëtë. E thamë për këtë aja që është e nevajshme, nuk prish pun. Mirë po, jo dalje, po do vetë pak me shëtit për shembull. Po shkojë vetë pa kështu kjo është ajo që duhet të jetë kujdesshme, por për shkak se është një situatë pak jo e zakonshme për këtë grua që po e ka lënë, dhe nuk është lehtë për ta që i ka vdekur burri, prandaj edhe Islami kujdeset që ajo në këtë periudhë, domthonë, të jetë e kujdesshme ndaj vetes së saj, që lidhe me martesën me të tërkon, lidhe me shfaqen par dikuj, dëmon, të ketë ko për këtë pak, jo me një herë, 4 muaj e 10 dita. Pra ndaj edhe këto reduktime, këto gjera janë në shërbim të kësaj. Pra ndaj i them që 4 muaj e 10 dit, dëmon, i përmbash këtu në regullove. Por jo strik dhe në atë mënyrë që mësme dalë fare, ose më mbyllë shme dhe një, del për atë so ke nevoj, dhe qëndra për atë so ke nevoj, por me mesatarë dhe pa e të pru. Pa, kuptuan. Atëherë do të vazhdojmë me një tjetër telefonat. Alo, selamu alaikum. Aleikum selam. A mund t'ja bëjnë një pyetje hoxhës? Po, pa tjetër, se mundeni. A është haram me mojt papagall në shpe? Në regull. A është regull? Po, e qartë është pyetja. Keni pyetje tjetër? Jo, falënderit. Falënderit për jush, në atër e mirë. Tërhoz, mbajtja papagallit në shtëpi. Po. Po, për shembull, mbajtja këtyre lloj shpesve tek në shtëpi është edhe një kujdesi për ta. Se me lëshua të në ambjetin dore nuk kamë si me mbjetu, është të tërë ambjetave. Përndaj mene që nga kjo aspekt lejohet nëse me kusht kujdesesh për te apë. Dhe mëhon kujdesesh për te, nuk e lënë në anër, nuk e lënë me hje keq, dhe mëhon nuk e harran, si pasuj angazhime mund me nëse kujdesesh për te nuk prish punëm. Se kusht e që është e akvariumit për shambull, në majtë përshqin akvarium për zbukurim, nëse kujdesesh për te lejohet, nuk prish punëm. Mirë po, pëthash, me ija plesu kushtë edhe të kafazët me koni mjaftushme, edhe aerosi me koni mjaftushme, edhe ushqime me koni mirë, gjitha këto me ija plesu kushtë që aji mës me vuajt, si pasoj e kësoj mbyllja në asë një situatë. Po, një qartë. Shojme se kemi tjetër telefonues. Alëm, imë rama? Jo, nuk kemi, atër dhe të ledzojmë një tjetër pyetje nga mesajët. Apo po, ka rritur telefonata, dhe ta inkuadrojmë, urdhërani. Alo, mi mbrama? Deshta një piti e hodës një avoka. Po, pa tjetër, vetëm ordrona. Kësa dhite e kum kri, lezu Koranin, por në gjumë Shqipe. Deshta t'ja bëj aminin, si zakonisht. Për gjamia. Mirë po hodë, nuk pranesta, nuk ka, nëse ke po shqip nuk ka vle, në më thonë nuk. Unë brëngosa shumë, me qenë se këtë botën është një përfim të rënë në këtë gjuta, është nëse e unë plerën Shqipar, po Anglisa, ku të di unë atë, nuk e di, nësa a e di më mirë, me po,
Do të të kone mja bëfare. Në regull. Në po. A po vler, apo... E nevojshme me bëhaminin, apo këtë të dhjumë. Po. Në regull. Do të meni një këshil nga Hoxha. Aleikum selam. Falinderit për telefonatën tuaj. Atëherë, Hoxha. Është i pavlerë leximin xhosh. Ja, fillimisht dua që të arsyetoj Hoxhën, duke thënë se nuk e di si e ka kuptuar apo si e shpreh ai, ndoshta është çështja e ndërlidhur me kuptimin ose me qëllimin e caktuar. Po. Mirë, po nuk besoj që dikush për angjëllore thotë që nuk ka vlerë leximi i Kur'anit xhosh. Qase nuk qëndron kjo apo absolutisht. Nuk e ka vlerën si arabisht, po. Jo për shkak të gjuhëve, po për shkak të originalitetit. Mund të humet nga kuptimi normal është ajo. Gjatë përkthimit, po. Kurani është në gjuhën arabe. Kjo është Kurani. Po. Përkthimi është përkthimi i kuptimeve të Kuranit. Pra në këtë aspekt ka më pak vlerë. Po, ka normal se kjo është hum nga kuptimi, po. Po, hum nga originaliteti. Po, sigurisht. Prandaj shpërblimi i madh i Kuranit është me lezuar në gjuhën origjinale. Mirë, po. Nëse e lexojmë përkthimin, duhet të kuptosh çfarë lexojmë, ka shumë sa të madh dhe ka vlerë të madhe. Dhe nga një aspekt, nga një jo në kuptim të sevapit. Po në aspekt të përfitimit, mund të ketë më shumë vlerë me lezu shqip që kupton se në gjuhën arabe që nuk e kupton. Jo në kuptim të shpërblimit, në kuptim të përfitimit. Sigurisht. Ti e lezon kështu dhe lezon kështu. Jo në kuptim të sevapit. Unë e sa po përfitoj. Jo rëllë herë mund të ketë vlerë më shumë me lezu në gjuhën amtara. Andaj vlerë ka pa dëshim dhe ka vlerë të madhe. Dhe ka sevapit madhe dhe ka lo gjallë gjallë lopë me lezu njëre. Njerët i inkuraj i vërdimisht, ju thamë gjami, lezën e Kurani në Shqip. Lezo arabisht, po nuk di, ndëgja pra arabisht. Lëshaj e dikon ndëgja, le të knaqe shpirti ma tingull të bukur të kësaj gjuhet bukur, apun, të Kuranit. Pastaj lezo edhe për këtimin. Bashko mes të dyjeve. Ja, nuk më temë që nuk ka vlerë, absolutisht, ja, ja. Vlerë ka dhe ka vlerë të madhe. Edhe në kështaj që tashtë e ke kry njëra, këthe ju prap lezo edhe njëra, edhe dyjera, lezo vërdimisht. E sa përket duas, duaja nuk është pjesë përbërëse e hatmës. Zënjë e kuptojnë si të bëjnë kura me botëme, nuk është pjesë përbërëse. Po ki që i me bëjnë dua, nuk kini me që u dua në gjemi. Bëjnë dua në shpejnë lapëtëm, në edhe në dorët e familjes dhe që i durët. Tu e zëti madhë, përpilaj një dua. Ose lezoj e diku një dua të kuran që është, mërë e lezoj e. Në të allon që allon me tjepë udhëzim e dritë me këtë kuran, me bo allon dërmetësim, ditë në gjykim për tyje, për familjen tone. O Allah na mundëse me punu me këtë Kur'an, me jetu me këtë Kur'an, me lezu këtë Kur'an. O Allah, me këtë Kur'an në ruaj e në mbrojnë nga armeqë tonë, nga shërët e ndryshme. Shumë doa të bukra mushë përbume me formulimit e tua. Andaj, ledhja në doa të familjes, bëni doa, ti bëni doa, ta bëni amin, dhe përfundana pa problem. Enes ibn Malik e ka pasë një nga shok të pejgamberit, është transmetuar për ti se kur e përfundon të leximin e Kur'anit komplet hatë me bënte, i mbledhja në doa të familjes dhe bënte doa. Në që të përfitojnë nga bereqeti i Kur'anit, nga lutja e kështu me radhë. Prandaj, domthonë, ajo hatme që te na zakonisht kuptohet se bëhet gjuhë arabe dhe bëhet duaja për te na është rritur me bon xhami, pikërisht për këtë hoqë ka qenë kjo shqip zbuhet tek na. Po. Për këtë ka pasur çëllim se nuk bëhet normal. Përse për shkak se nuk është hatme kjo, sikur se arabisht, prandaj s'ka për të dua pasazh me xhami. Mi po ti vetëm e bëhat, me bë domthonë dua të shpjegojte, po dyshim se po opta në kjo është çështje pëlqyeshme dhe e mirë për ty. Sigurisht e kuptuam tani. Shohim nëse kemi tjetër telefonat, po, e mirë presim. Mirë ndama. Selam aleikum. Aleikum selam. Kësha posë dëshirë të vojtë një dy pyke. Po, urdhërani. Sëpore, dhe shta me thonë se është badume, apo është më kratë, me përvesu do një forës një. Edhe e dytja, sa është në namaz kur je në gzamin me zemat, sa është e lejushme lëvizja e këmve apo durve gjatë namazit kur pidesh në namaz. Po, të sartaj në pyetje tuaja, dhëtë meni shala një përgjigje. Falinderit për telefonatën tuaj. Assalamu alaikum. Aleikum salam. Atërkoz, adoptimi i familjeve, i foshnjës, lejot, apo është indaluar, thot që kuesi? Po, me, dhe më hanë, me marë në kujdes në bëqyë një fëmi që nuk ka për kujdesje për te, si për rëndo një jetim, apo fëmi i braktisur, e prind ka, po, si kurse mos me i pasë, e kam braktisë të ta,
me marrë të ashtimë u kujdes për të padryshim së është elejuar, dhe është punë e mirë. Mm-hmm. Mirë po jo me kuptim të birësimit, mm-hmm. që me e të rrë si birë jotin të armë, apën. Ati kur të rritë do të me të regu, do se ne nuk kemi printet u original, natural, naturor, ti ke pas print tjerë, po nuk i kemo, ne të kemi marrë bekyurje, po më kuptojnë që rralisht, nga se dikur sot pse ka shumë rregulla që ndelidhen me këtë sharrim të armëve. Mm-hmm. Shumë rregulla me këtë domon ndelidhen të armëve. Prandaj po tash mas është vetë përgjigje, un po mjaftoj me kaq. Lejohet madje ki për këtë shpërblim, mm-hmm. por kujdesu për të, edukoje, mos e keq përdor, mm-hmm. mos i bë padrejti tash se s'ka kjo padyshim është e keqe dhe mos e birëso. Mm-hmm. Mos e kontrolloj si biri joti. Apo, por, kur të rritet, kur të fillon me kuptu, e asë spjegan, ka qenë kjo punojte, ti i joni, ti këtu të nërrinë, absolutisht, veç me të regu, dëmonë se... Pra, mos të vendosë në bjemri familjës se... Po, aji duhet me patë, nëse djetë, për shumë prejare ati, duhet me bëjtë familjën, bjemri familjës vetë, që djetë që është, e kështu marë, ka regula tjera. Mm. Mirë, po, këtu me pasë kujdes, atërë, me këtë kujdes, me këto regula nuk prish punët. Pa. Dhe pyetja dy që ka të bëj me lëvizjen e duarve dhe këmbëve gjatë faljes namazit. Namaz duhet me qenë besimtar i përkushtuar dhe duhet të jetë i disiplinuar dhe duhet të jetë i në atë mënyrë që realisht edhe zemra ti edhe mendja ti edhe gjymtyrët ti janë të përkushtuara këtij namazi në raport me adhurimin ndaj Allahu xhallahu ala. Njeriu ka një ngjarje me lëvizje thjesht simbolike që mund të jetë mos lëvizje shqetësuese. Për shembull, lopton ka një pengesë nga syni me hjek, për shembull se mos me hjek sund kontroll namaz, për shembull. Ose diçka nga veshje, ose me kru kokën, për shembull, ose dorën, diçka thjesht dhe pak. Mirë, po jo me lëvizje aq të mëdha, saqë dietar kanë thënë tash kjo dikush më thon sa është e madhe, sa është e vogël. Nuk ka të përkufizim me numra me po disa dietar kanë thënë që ti në lëvizje të atilla që realisht aj që të shikon nga anash, apo të merë përshype që t'i halaj i namaz të. Mm-hmm. E për dikush, lëviz aq të e përta që t'i e përshype që kjo dalë për namaz, kështu të njërës lëviz. I bërë shprehi lëvizjet. Po, lëviz të mdoja, po edhe përdosan, qëtë për e ndrejsh, setën e ndrejsh, të ndrejsh, këmish në ndrejsh, ja, kështu, ja, për ndrejsh orën, këqyrë sa obora, si namaz e dy orë las, t'i këna, këqyrë sa ometë, se e kuptuam, mirë presim një tjetër telefonat. Alo, jemi Roma. Alo, jemi Roma. Jamë rekyr. Aleikum, selam. Bon një pitje u gjithë nga bërë. Po, pa tjetër. Se fëmijë, sa bon një fond me loqë, ashtë dhisha gjyna, po... Njërë? Fëmijës. Selam, rekyr. Aleikum, selam, falinderit. Tërë fëmijës, a bën të thuat me loqë. Sprish po ato urtë thuhet. Po, sprish po si me laçë i urtë. Po, jo deri me laçë më thon. Sa iso me laçë? Po si me laçë i mirë, si me laçë i bu, si me laçë pa gjinohe. Në këtë krahasim është në aspekt për gdhëlesë dhe dashurisë nuk prish punë inshallah. Po. Në rregull. Shohim se ka arritur një telefonat tjetër. Urdhrani. Alo? Po, Urdhrani. Selam aleikum. Aleikum selam. Do sa një pytje o gjithë? Po, cila është pytja? E, kom pas djallin të martëm. Po. Kom pas një nukë shumë të njërë. Po, ma ka nërë familja vete. Nuk po malëshon. Ka dyqy si pimi bonë e ku, se nuk e ka fort nona në njërë. Po, a mund me lidu me i korana, ishta, po kom qëtë me ditë. Po, do të menim një këshion nga Hoxha, falimderit për telefonatën tuaj. Natën e mirë. Natën e mirë. Hoxh djali ka qeni martuar, thotë kemi pasu një nusët mirë, por e ka ndalur familja, thotë, si kur të kishtë ndo një dëbame, se diska të sakuar. Kjo që ndodhë nga njerë të nga që e ndalë familja, kështë e pa drejtë, nga se gruaja, do me thonë, cila është vajzë e dikujt, ajo jipet me dëshirë. Kur e jep vajzën dikujt, tashmë do të më kuptu se e tash kalon, ndërga se jo në prënësi, po kalon tash në prënësi dikujt tjetër, tash aja është tek burri saj, dhe nuk mund të më ndalë vajzën kur dushti dhe për çfarë dushti. Ka tjera mënyra për me zgjidhë problemin, nëse ki vrejtje, ki probleme, i thrasëm njerëzit, familjarët, i thrasëm burrat, thëtë hoxhallar, me bo zgjidhje, me nëgju problemin, kush ka fajnë, nështë ta na
kanëre mund të jetë kjo palë e vajzës, kfajtore, pretendon diçka që nuk i takon ose ka për shkakun problem, po e stërmallojnë, nuk kanë më kaq më bëu të madh. Ma duhet me zgjidh problemet në mënyrë ndryshme, ajo unë tanoj çikën sa kthej. Nuk marrë çikën ashtu lloj, më ne është pa drejtë kjo punë. Po tash po kanë dollar. Kanë dollar, nuk mirë është aty në më tregu që këtë që bën është e pa drejtë. Dhe po bëni zullum. Dhe nuk keni kur farhakun këtë drejtim. Do unë po ai në hak ne me këtë çështje. Veçanërisht dy të posamartuarve, djalit dhe vajzës, kjo është e para. E dyta, nëse ka dyshime se dikush i ka bërë diçka kështu me radhë, po shërimi dhe zgjidhja është me Kur'an. Mirë, po asoj vajzë me këtë Kur'an apo. Me kontaktu me ata, me thonë me çu dikon me hedhën nga moskinë i pengjes, moskinë diçka, po para kësaj me kontaktu me vajzën apo. Me kontaktu djalin me vajzën, me kështu mos dikush penal dhon shumë. Edhe me kërku vetë që më artek këtë këburi i saj, nga se ati të kanë, dhe aji të kanë asaj, nuk kanë rëkshu një me ndërhy njerëzit ka që mirë vrash dhe me dukut mja prish jetën për ku e dhjën e dëshira individualet njerët caktua, nuk banë kështu, edhe pëse mund tjetë prendaj, po, me gjithat, ka këtu regula, nuk ka bashkë qashtu. Sigurisht. Dhe më nënë që mi knu Kur'an po, mirë po, qysh mi knu Kur'an? Kur'an është atje largë, mi knu Kur'an, me tentu, me thirë, me që ku duhet, me bisedu me te, me dërgu edhe njerës tjerë të këtë familje e grua e vajzës, me thonë që ku është problemi, nëse ka diçka të këna që duhet më përmërsu, në e në nëngjene, a dhe veç të bëjnë dhe më në zhidhe, a me jo kështë me nërprej. Më ne që me bo një farloj përpike të vazhdushme, një lej marveshja dhe kompromisi që rezultat me një zhidhe të duhur, jo milion njerështu të ndarë, ka se ndarë është e keqë dhe nuk është e mirë. Sigurisht. Atëherë, vazhdojmë një tjetër telefonat. Alo, mi mrama. Selam alekum. Aleikum selam. Dhe shtë ata bisojën për një avis për gamin dhe selam. Se i di cili ka ra në duke luftur në uj, ka shë përblim sa dy shëhid në ra në tokë. Selam alekum. Aleikum selam, falinderë për telefonatën të uaj. Tërhoqë. Shahidi dëshmori, a që lufton për të mbrojt fen, vendin, familjen, popën e tij, kështu me radhë, pa dyshim se ai ka vlerë të madhe tek Allahu xhallahu ala, për të kanë ardhur përgjime dhe shpëlime të mëdha, nga se duhet njëri me inkurajim, nuk ka njëri lart me dhon jetën apo. Ne këtu inkurajime janë për ta nxit, për ta stimuluar që të jetë i gatshëm edhe jetën me dhon kur bie fjala për kauza që ia vlen për to të vdiset dhe të luftohet për to. Andaj shahidi vetë ju thash ka se hap madh. Mi po shahidi i detit ka një grad më të madh, është më të madh, por shkak të luftës ndetur më vështirë. Ai vetëm e lundron detin e vështirë atë. Nuk është i lehtë dallë këtë detit e vështirësitë, problemet e kësaj rrad. E lëmë me luftën detin atë. Andaj pejgamberi i ka dhënë për shkak të sakrificës, për shkak të kontributit, për shkak të vështirësisë, ja ka hap një shpëlim më të madh pe Zoti xhallahu ala, dallim pe atë që është në tokë. E kuptuam. Kemi tjetër telefonat. Alo, mi mrama. Alo, mi mrama. Selam aleikum. Aleikum selam. Dhe kësa me dit, ne këtu trabit në vendin tonë e kemi për vezës, që është dita e vezës, vezim guma. A është harama për jo? E qartë të shpyrëtja, falinderit për telefonatën tuaj, një kosisht kjo ishte telefonata e fundit për emisionë e sëntëm, tërë të thotë hoqë për ditën e verës në dezen gomat. Është lejuar apo ndaluar kjo çështje. Njeriu me ju gëzuar një ndryshim të caktuar nuk prish punë apo, po jo me shpall fest. Do një fest apo. Po më gëzuar me pas disponim me pas çaf, me dal njëri për shkakun e shiu ajrin e pastër, e kështu prish punë. Mirë, po jo me bë fest caktuar që me shënuk ditë caktuar, 21 qershor na dalim. Jo kështu apo. Ngase kjo për të thënë kësaj feste nuk është i mirë kështu me caktuar me data dhe të palëvizshme çdo vetë që festohet në caktuar. Kjo është e para. Mirë, po herë deri në 15-ën, herë deri tani feston këtë mënyrë, herë domon me bën ndryshime të kohë paskashme, por që shprehen një fjalë gëzimi, lumturie pse jo apo. Kjo e para. E dyta, me ndez goma nuk është mirë apo. Nga ndezja gomave është fillimisht ndotja e arit apo doon. Unë di kur përpara më tepër sot tash pa ku, po kur ndez goma qyteti është përmbyt në tymë, na është ashtu po kanë probleme ndotjet e arit. Tash edhe mund duhet edhe me goma më tani bëhet ngarkesë e madhe. Për që plus është shpenzim i panevojshëm.
apo shpenzimi pa nevojsh, është rrezikim, zjarri gojën më mundez keq, apo le me fik, apo mund të jetë një fëmijë aty, pra mund të jetë të digjet në shtëpi, format të digjet mali, nëse në mal do, a nuk duhet domon me rreziku kështu edhe me boksi dëme për një gzim afën. Gëzohemi pa shkaktu dëme. Gëzohemi pa rreziku asgjë. Gëzohemi pa dëmtu asgjë. E kështu më radhë. Bëna që me këto regula, po, ama ndryshe, bëna që duhet më largu dhe nuk ban afën. Pa. Tërhos, këto arritëm në fond të emision të sonë të më falimderit që dhe sonë të ishme ne. Falimderit e pëjtë e dhe shkuzën për e si zotë i shpërlevë të diruajt. Amin. Tërë të ndërrua të rëshkuas, këtu e përfundojmë emisionën sëndëm për të takuar inshallah sërish të hënën e ardhshme prej orës 20:30. Deri atëherë, selamu alaikum dhe miru pafshim.